E kemi Korab, do ta thuash ti, veç pa frikë. Apo? Po do të Thllënza. Do të thonë, tash do të ndajmë? Po, do të ndajmë çmimin për këngën më të mirë. Dhe nominimet janë? Dlero e para me këngën Bashk, kënga e dytë është S'ka më diktatur Tuna, dhe kënga e tretë është U gënjeva Leonora Poloska. Ju jeni ai që e dini? Unë e di. Edhe e di që ka ardhë prej shumë larg për ta marrë këtë çmim, se ndoshta dhe ka prit. Kush është ai? Blero! Shumë urime për ty, Blero. Tani keni dhe trofeun. A ndodh ndonjëherë që ju të merrni pjesë në ndonjë manifestim e të mos merrni çmime? Ka ndodhur? Ndodh shumë shpesh. Ka ndodhur në Top Fest, më ndodh gjithkund. Uh, kështu, faleminderit për çmimin. Së pari duhet ta falenderoj uh, labin e Popnierit që me mu këtu sonte dhe Gentin Dukagjinit. Faleminderit që me mua duartrokitje. Një përshëndetje speciale për Shpat Kasapin. Faleminderit që më kanë që dy net me flajnë n'shpi tone. uh, dhe faleminderit shumë për çmimin. Ju dua të gjithëve.